në politikën ose në këndveshtrimin e bërjes e luftës në teritorë e Kosovës, apo kjo thjesht shkaktoj këtë ndasin e financimit, pra që bëjë fjal për blere armatimi dhe menajimi me këto të hola? E, ka shkaktu, kemi pasoja na nga kjo ndarje, sepse liderat njerës cilët e kanë ullhe që i kanë pri fondit 3%, dhe të tëtë kanë insistu, që tjemi struktur, çka, të jemi një strukturë, dhe qka për qytetarët është mirë me vdi qka të më thonë farkë. Forcët e të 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 Kosovës kanë qenë një struktur ku përshqit ushtria shqimtore Kosovës, mbërojtja të dhe policia. Këto tri struktura e përbëjnë forcën armatosë të Republikës Kosovës. Dhe Ahmet Krasnici insistante si ushtarak edhe pse pa është emëru si minister, mirë për kur nuk ka posë vendim të shkruar prej bukoshit në të kohë qeveria në egzil. Se po të thani për drecësit? Po faktikisht ti kur ta e dikend në të funksion asë të lartë dhe me atë dëtyr asë përgjegjësi, du të me posë një shkërim në arkiv. Pa. Dhe tash ishë pikrisht Agim Ramadoni dhe unë që pa të mërtë për strukturë vështëra o këtë parët me buri nga rjeti i, i lykë qëkës, sepse në lykë që qëkë nuk ka qenë dera hopër për mobilizim. Këtë du të me cikë, nuk që kjo ka qenë dera hopër për të gjithë, kurse në lë që kjo është dasht me pas një huri për me ufut strukturat e tyre. Ne si ushtarak me Agim Ramadona dhe Gjafer Goshen, ishmin strukturat e lë që kjo kë kë së para se me ordë Ahmeti. Mi por, me emërtimin e ti në thamë, oke, okay, qënë ka formu forku, pa, Të regonë a nuk ishte dokument zyrtar se është Ministri Forkët, këtë me qëllume ka bu duket se bujar bukoshi edhe qeveria në eksil me ndoshtë të ndonjë prapavej politike, nëse kalon, sukses është i joni, nëse nuk kalon, nuk e di shka ka ndohë. Zotin Hoxha, si është një fakt gjithë luftën që e zhvillojnë në këtë rast farku, si një zingjirë komandus, dhe më pas ushtëria shtirimtare e Kosovës, pra që ju e ndani për shkak të financimit pra në një zingjirë tjetër komandus, nëse mund të quajmë kështu, sepse do të flasim më pas edhe no, no. për strukturën organizative të, të forcës. Pra, si ndikoj, sa kishte sukses kë si farkë dhe në anën tjetër si ushtri shtirimtarë të Kosovës, pra që nuk ishte krejt pikpamje të njëtë, se përkëllimë. Kodrat ushtarake profesionale kanë mungu uh -huh. në vijën e mobilizimit nga Vëllindja të rretë. Kodrat profesionale ushtarake cilë kanë pas eksperiencë të luftës nga Slovenia, Kroacia dhe Bosnia, shumit se janë drejtu në vijën zyrtare në Institucionet, kë, institucionet që i kishme të Kosovës në këzil. Për andaj, aty ka qenë shumice e prorëve u cilët kanë posë synim dhe dëtyr kryesore me ndo dëtyrat, me ditë kush mirët për logistikë, kush mirët për dëtyrë operative luftarake me ushtri, dhe kush mirët me pun tjera prapavijë.